Në një kohë kur në skenën politike e mediatike mbizotrojnë diskutimet mbi rrjedhjen e të dhënave prej hakerave iranian, deputeti i PD-s Gazmend Bardhi thotë se presidenti Bajram Begaj duhet të mbledh Këshillin e Sigurisë. Në një intervistë për Euronews Albania, Bardhi thotë se sulmet kibernetike po cënojnë sigurinë kombëtare të vendit. Nëpërmjet televizionit tuaj apeloj presidentin e Republikës të kthehet në detyrë, të ushtroj kompetencat e tij kushtetuese dhe ligjore dhe thras Këshillin, mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Është e papranueshme që ka një pretendim ndoshta të certifikuar dhe nga institucionet e drejtësisë që rrjedhja e këtyre të dhënave cënon sigurinë kombëtare dhe presidenti i Republikës që luan edhe rolin e kreut të shtetit jo vetëm nuk ka asnjë reagim publik, por ndërkohë nuk ka ndërmarrë as reagime institucionale. Sa i përket lajmeve se në kohën kur PD drejtoi nga Lulzim Basha, financohej nga Rusia dhe një plani të mundshëm për atentat ndaj ish kreut të Demokratëve në 2017-ën, Bardhi cilësoi si histori të vjetra për të cilat nuk ka prova. Të dyja historitë janë histori ku nuk ka të dhëna të reja, qoftë për atentatin e pretenduar apo të supozuar ndaj Zotit Basha në vitin 2017, po qoftë edhe për pretendimin apo supozimin për financime të huaja në Partinë Demokratike, janë dy çështje që kanë qenë temë për një kohë të gjatë në opinionin publik. Nuk kam parë ndonjë të dhënë që të hedh dritë më shumë. Policinë e shtetit, deputeti i PD-s e cilësoi si të inkriminuar dhe aneks të Partisë Socialiste.